Përtej pamjeve që i shohim në Mleqan, sigurisht që përgjatë viteve të fundit ose më mirë të themi menjëherë pas luftës u zhvillua fshati, sado që siç na tha edhe zoti Ismet, u lirua, njerëzit shkuan në migrim sigurisht për një jetë më të mirë, por nuk do të thotë që nuk e ndërtuan fshatin e tyre, nuk investuan. Kur i shohim këto pamje, sigurisht që me Mleqanin lidhet edhe një histori bukur e bujshme. Po flas edhe për historinë e luftës, por ndoshta edhe më herët. E jo rastësisht e zgjedhëm oborrin e shkollës, shkollës fillore Beqir Gashi, sepse arsimi i hodhi shkëndijat e tij të parë qysh në vitin 1946. Që mos ta zgjas e të mos gabom, unë me një kënaqësi shumë të madhe, pranë meje e kam një njeri i cili i dha gjithçka arsimit, por edhe vendit të tij. Mund t'i them lirisht veteran i arsimit. E kam pranë meje zotin Alush Kryeziu që nuk pritoj që të bisedojmë për fshatin Mleqan, por edhe për arsimin. Faleminderit shumë që na keni pritë në fshat, zoti Alush. Faleminderit edhe juve gjithashtu. Për të folë për fshatin Mleqan, duhet një kohë bukur e gjatë, mirëpo do të përpiqem në pika të shkurta të përmbledh atë që është më esenciale për të përfshi në në reportazhin tuaj për fshatin tonë. Faleminderit shumë për gatishmërinë. Dua të cek se fshati Mleqan kryesisht njihet si fshat rural, me një të kaluar që nuk ishte shumë shumë e bujshme shkaku se okupatori serb dhe ish jugosllavët nuk investuan në këto treva të Llapushës fare, të punësuar kishte pak, megjithatë Mleqani dallohet edhe si një fshat që ka pas një mulli të vjetër këtu, mm -hmm. pastaj rapsodët e njohur, sidomos Sef Mleqani me, me të bijtë e tij, pastaj gjatë periudhës dhe kohrave të ndryshme, Mleqani u dallua edhe në planin patriotik e kombëtar, duke u përfshi në ngjarje të rëndësishme të historisë sonë kombëtare, siç është bie fjala viti 1968, 81, 89, 90, 92, komplet vitet e 90 deri në luftën e fundit, të, në luftën e lavdishme të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Mm -hmm. Dua të flas pak, meqenëse unë lidhem më tepër me arsimin, për arsimin dhe shkollën shqipe këtu në Mleqan. Shkolla e Mleqanit daton që nga viti 1946 me mësuesin e parë Sylejman Kryeziu. Në fillim, shkolla filloi të punojë në odën e Nezer, Nezer Kryeziut, e me një vit pas do të startojë Mleqani të ndërtojë shkollën, objektin e vjetër, i cili nuk ekziston më këtu, po ishte si objekt objekt i parë i shkollës shqipe. Domethënë, Mleqani dallohet në arsim një ndër fshatrat e para në komunën e Malishevës. Përpos Sylejman Kryeziut që e përmenda, janë edhe Ramadan Kryeziu, Mahmut Kryeziu, Imer Kryeziu, pastaj mësues tjerë veteran të domethënë brezi i parë i, po. i, i, i arsimit. Më pas, nga kjo shkollë kanë dalë kuadra të, të shumta, të drejtimeve dhe profileve të ndryshme, dhe me plot me plot kuptimin e fjalës mund të them se Mleqani dallohet sa i përket arsimdashës. Domethënë është një fshat arsimdashës. Ka dhënë mjaft kuadra, profesor, vlen të përmendet edhe të ceket se në këtë fshat ka kontribuar profesori tani më i ndjerë Sokol Kryeziu, i cili ka dhënë një kontribut të çmuar në, në, në planin patriotik e kombëtar, po ashtu edhe Ilaz Gashi, që ishte profesor dhe i martirizuar në luftën e fundit. Pastaj kemi dy dëshmorë këtu në këtë fshat, që në luftën e fundit, Beqir Stev Gashi dhe Hazir Nezir Kryeziu. Gjë që shkolla e mban emrin e tij. Po, shkolla e mban emrin e Beqir Gashit. Po. Du, dua të pyes, më fal për ndërprerjen. Dua të pyes pak mbi gjithë ato sfida filloi shumë herët, do të thotë këtu mësimdhënia, lufta e preku, a ndaloi mësimi, di që në shumë vende, po i them në gjuhën e zhargonit popullor, qysh kanë mujt ka të majnë mësim. A ndodhi edhe këtu në Mleqan, po. a gjetët motiv që që mos me u ndal mësimi? Dua ta lidh në këtë aspekt këtë çështje në një në, në një kontekst mjaft interesant. Thashë se shkolla e parë shqipe. në Mleqan ka startuar në odën e Nezir Kryeziut. Mm -hmm. Në luftën e fundit, e njëjta shtëpi e Nezir Kryeziut ka qenë si shtabi i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Dhe pastaj, për është mjaft interesant një, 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 një rast që përsëritet në historinë e Mleqanit, se edhe ai shtabi që më vonë do të zhvendoset në shkollë. Dhe lufta Mleqanin e ka dëmtuar shumë, domethënë serbët kanë kanë djeg 90% të fshatit. Nuk i shpëtoi flakës as shkolla. Domethënë në luftë shkolla u dogj, tërësisht u dogj. Pas luftës filloi ndërtimi i shkollës, filloi jeta të ripërtrihet prap dhe ka mjaft të flitet edhe pas luftës tani mo. Po. Në vitin, në, në vitin 2003, 2004, fillojnë ndërtimet e riparimet e shkollës e kështu me radhë. Në vitin 2005-2006, kjo shkollë do të startojë me webfaqen e saj të parë në Republikën e Kosovës, që quhet, që quhej në atë kohë, shkollarrezor.com. Ishte një faqe e, e internetit e para në shkollat publike në Republikën e Kosovës. Kjo kishte sensibilizuar në atë kohë Ministrinë e Arsimit dhe vijnë të shohin se nga po dëgjohet ky zë. Dhe kur shohin nga një kontiner këtu në shkollë ishte ishte dalë ai zani i, i shkollës. E pabesueshme pak për ta. Po, sigurisht, dhe pastaj do të bëhet një reportazh në, në nga RTK dhe do të zgjohen institucionet tona dhe do të kemi këtë objektin tash që e kemi këtu. Po. Domethënë, para objektit kemi një qendër kompjuterike me gjitha pajisjet komplet dhe shkolla kishte dhe internetin në, në atë kohë. Domethënë, interneti në këtë shkollë është i pari në, në komunë të Malishevës. Kurse web faqja e para në nivel të Republikës së Kosovës. Mm -hmm. Në shkollat publike. Unë të njoh ty shumë modest, po gjitha këto ndodhen në periudhën kur ti ishe drejtor në, unë isha, në këtë shkollë. Unë isha një drejtor, po unë duhet falenderoj komunitetin e prindve dhe bashkëpunëtorët e mi, të cilët nuk hezituan dhe më kanë përkrahur, më kanë mbështetur në çdo nismë që kam ndërmarrë këtu. Duhet të përmend se në vetëm një zë është lëshuar dhe komuniteti i prindërve ka ardhur me me gjitha pajisjet që kom pas nevojë këtu. Me traktora, me kamiona, me se ka qenë dashtë të pastrohet objekti, po mendoj hapësirat e jashtme ka qenë dashtë të pastrohen e kështu me radhë. Mm. Shkolla e Mleqanit ose shkolla e Rrezorit ka një traditë mjaft të mirë të kësaj periudhe dhe njihet si shkollë model në gjithë Republikën e Kosovës. Shkolla e Mleqanit me është marrë dhe merret edhe ende si model i cilësisë dhe arsimit cilësor në në këtë fshat. Ju keni qenë gjithmonë bashkëpunu, sigurisht e përmene edhe edhe kolektivin, po dua të ndalem me me patjetër e ke dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për t'i lënë anash pak, e ndoshta vitet që kanë shku, kanë shku qysh ka shku, ndoshta ka pas sfida, po sot uh, i nderuar si e sheh arsimin. Kemi po që ndoshta me thonë prej meje ka deviju pak, po qysh po e vlerëson sot me e krahasu me kohën kur ke qenë drejtor ti ose e, edhe më herët. Si e sheh ti? Për fat keq, arsimi në nivel të Republikës së Kosovës, edhe në këtë fshat gjithashtu, ka rënie të dukshme në, në dy drejtime. Numri i ulur i nxënësve, domethënë, kur unë isha drejtor këtu, shkolla ka pas në 432 nxënës. Doja të pyesja. Kurse sot ka nën 200 nxënës. Është rënë një numër rapid drejtimi i parë, edhe drejtimin e dytë, cilësia në arsim. Cilësia në arsim nuk është premtuese fort. Mm. Unë mendoj se duhet një seriozitet nga institucionet tona që të mirren tek e fundit edhe me ndryshimin e kurrikulave që avancojnë cilësinë në arsim e jo veç të të ketë fjalë e kurse në praktikë të mos veprohet asgjë. Po, zoti Aljosh, a na ka bo dëm teknologjia tu mos ditë mirë me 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 përdor, me shfrytëzu apo jo? Si e sheh këtë pjesë? Ë teknologjia informative sot në Kosovë ndoshta është kryetare në krejt Evropën. Të rinjtë e Kosovës e zotërojnë shumë mirë teknologjinë e, e, informati, e inform, informatikës. Po. Mirëpo, Me teknologjia informative mund mund të jetë tepër e dobishme, shumë e mirëseardhur, po mund të ketë edhe pasoja fatale për fëmijët sot. Nëse nuk kontrollohen, nëse nga prindërit ose nga mësuesit e tyre, nëse nuk menaxhohet ajo përdorimi i teknologjisë si duhet dhe në drejtimin ku duhet, mund të jetë fatale për për të rinjtë. Gjë që uroj të, të mos ndodhë kjo. Për t'ju kthy një pyetje të fundit shumë shkurt, se qas na premtojnë minutat. Fisi Kryezi, nga e ka prejardhjen sakt? A din me tregu për këtë pjesë? A ke njohuri? Shqyqo, për, për sa i përket për Kryezive në Mleqan e Bubavec, sipas informacioneve që kam unë nga pleqtë, Po, sigurisht. Ata ma të vjetër që kanë qenë para meje, thuhet se kanë ardhur prej Pagarushës vendosur në Bubavec, e pastaj një pjesë ka ardhur në Mleqan dhe është vendosur. Kurse Kryezi nuk kam informacione, veç e di që është edhe një fshat Kryezi në Shqipëri dhe në, në, në Mirditë atje diku, s'e di. Po, do thot mundën me pas gjenezën e parë edhe prej asaj pjese. Mbiemri Kryezi është mbiemër shqip. Mbiemër shqip, kjo është ma e mira. Po. A di pse të pyta? Pyta për shkakun që ti Kryeziu, disa të tjerë, po dominojka Kryeziu në këtë fshat. Po, është, me qenë se ka edhe, edhe, ka edhe Gash, ka edhe Shaljan, po. edhe, edhe, edhe pak po, familje ka Zogaj, që, që, që mbizotërojnë këto. Megjithatë dominon me të vërtet fisi, ose ma mirë me thonë Gallapi se fis, Kryezitë fis kanë Bytyqin. Po, po fisin e kanë Bytyqi. Zoti Alush, e the shumë mirë në fillim që me bisedu, mbase na don me javë të tëra, qoftë për Mleqanin, qoftë për arsimin. Unë e kam një shpresë që uroj arsimi me shku hapa këtu, që ti e ke drejtu këtë shkollë, jo vetëm këtë shkollë, po gjithë shkollat e Kosovës. Unë të falenderoj shumë, edhe ishte koha e limituar normal, se nuk mund të përfshihet gjithçka në një po. intervistë të shkurtër, kaq, por me plot emocione dhe me dhe kam nostalgji të veçantë kur e shoh këtë objektin këtu. Gjithsesi edhe pse ke dalë në pension, ju jep këshilla ndoshta të pranohen. Po, të, të ndëgjojnë. Faleminderit qindra e mija herë që bisedove me neve. Faleminderit juve, shumë faleminderit. Nga uh, arsimtari Alush e drejtori, po i them nga ky njeri, uh, i mirë, nga fshati Mleqan, po kalojmë në pjesë të tjera, na kanë mbetë edhe shumë çka me uh, diskutu, sigurisht që Mleqani njihet për bit e Sejf Mleqanit. Shihemi pas pak.